Këtë s'e marr ma seriozisht unë në biseda. Nuk është njeri biseda. Mos e na, unë them gjë tjetër. Se ka ardhur aty ke thënë babai pa aft, pa e ditur fare se çfarë kam thënë. Po ti e ke thënë vetë që e ke thënë. Babai pa aft këtë. Ti e ke baba goja jote që e ke thënë pa. Fare se kam dëgjuar. Dhe më the atë natë mirë ta kam bërë. Mirë ta kam bërë. Po je Po e kam hipokrit. dëgjuar ja ke thënë Malit dhe Ermat dhe Bashit. Malit ja ke thënë. Po e thash dhe meritonte. Jo, Po i pa fytyrë. Po dhe Mali, ti ja kam thënë dhe meritonte. Dhe Po hipokrit. bolle pra rreta. O bolle rreta se ke kamera, o mashtrus. O mashtrus je ti, jo mashtrus, po mashtrus e gënjeshtare, arrogante, tëra të qia ti ke. Je një personalitet me kaq shumë dobësi sa nuk e ke iden. Dhe po ta them pra, i kam thënë, pa lere të vërtetën time se se përcakton ti të vërtetën time, po ec. Nuk e përcakton ti të vërtetën time. Nuk je ti në atë nivel. Nuk je në atë nivel. Por që ka thënë aty. Ti i kam thënë ty që pas kam thënë mirit? Edhe meriton. Ja, po ta them unë çka i kam thënë mirit. Mbasi mirit ja kam krimi ke Ora, do ta di dëgjosh apo? Edhe ja ke thënë. Ora, di dëgjosh, a ke vesh apo? Jo, je mashtrus. A di dëgjosh? Je mashtrus. Mashtrus je ti. Je mashtrus e ke thënë. Mashtrus e përdoruese, përdoruese situatave nga jashtë, të tëra i ke bërë këtu brenda. Të tëra i ke bërë. Ja ta them unë çka i kam thënë mirit. I kam thënë, ta kam, o dëgjon ore, ore je normal ti apo jo? O ti nuk di dëgjoj. Se dëgjova nga veshët e mi kur e the. Po ik ore se ti. Kaq, mbaroi filmi. Po ik se ti s'je normal. Kaq. Po ik djalë. Ik ora arrogant. Ti babai pa aftë dhe meritonte tha. Po s'e kam thënë kurrë. E kam thënë, me që më ke thënë 700 herë dhe 700 herë ta kam sqaruar, mirë ta pas kam bërë. Këtë i kam thënë. Hajde, hajde. Dhe është një formë ironie, po ti s'ke mend në kuptu. Nuk ke mend në kuptu. Po, po nuk ke. Ironi ke biseda Po, ironi totale. Jo me mali, po me mirë. Me mirë dhe kam thënë aty në sy. Ta kam shpjeguar 700 herë çka kam dashur të të them. Me që ti nuk do ta pranosh, po ta them këtu. Edhe ti mos ndërhy. Rri shif punët tua. Mos na bëj kot si avokat mbrojtës, po na del ti na flet. Aftësia e familjes. Aty ku e ke gabim, e ke gabim, boll gënjeve tash. Apo s'është gabim fare, se di fare situatën. Nuk e di situatën. Mashtrus dhe hipokrit je vet. Deri në palcë. Deri në palcë. Shok me këtë e shko shaj mbrapa. Këtë ke bërë. Këtë ke bërë. Boll gënjeve. Ah, ashtu. Zgënjej unë, gënjeshtari e di. Gënjeshtare, hipokrit gjithë ditën. Vazhdo mashtro. Gënjeshtare, hipokrit gjithë ditën. Po mos ki merak, po i mashtroj gjithë. Unë merr me Rogertin, ti do të vish tash i tregosh mu babai pa. Mos del ndryshe. Po hec mor vlla. Mos del ndryshe. Hec mor vlla. Po mos u merr me Rogertin me fjalë që i kam thënë unë. Merr me fjalë që i ke thënë ti, po merr me fjalë që thotë ai, o miku, ç'ku kam me ty unë? Që i ke thënë gjeja. Ç'ku kam me ty unë, po di unë ç'i përmend atij. Gjeja fjalë. Po e pam se çfarë po i thosh. Fjalët e veta si kundër argument. Ndryshe nga ty që vjen ndërhy u kujtove te u kujtove për Pro Incesin. U kujtove për grupet. U kujtove për shpik dhe ti. Jo, s'e kam shpikur unë. Paske shpik dhe ti që. Kam thënë me kohë dhe s'ka pëlqyer. Ë. Ua, ja Gjykoje, u kujtove, u kujtove me mirë janë kurriz të tjerë. Hajde, Ke ardhur aty dhe ke i ke dalë krahu. Ua, komentator. Ah, komentator. Komentator. Komentator, komentator. Më mirë komentator se hipokrit si puna jote. Komentator. Më mirë komentator se hipokrit si puna jote. Vetëm një komentator. Ti nuk di çfarë ke bërë këtu. Shi si vjen ti merresh me mua. Çfarë ke bërë këtu? Unë ditë fare për ty. Ti nuk di çfarë. Ti do të tash muhabet. Po të kam në shtëpi, më çfarë bëj? Të kam në shtëpi. As du t'ja di me ty, as gjej pikë krahasimi me ty. Je një njeri kot këtu brenda, që të rrof brikena, të rrof brikena dhe historia e dashurisë, se asnjë gjë tjetër s'ke bërë. Pse merresh me mua? Po merrem pra se po ndërhyn në gjëra që i kam thënë unë. Dhe i ke kundërshtuar. I ke kundërshtuar pra. Pa ndërhyve ti. A ndërhyve ti, s'du mi a ditë, a ndërhyve vet. O njeri. E kam kundër atij. Rri me një mendje. E kam kundër atij.